Shëndetin e kuzhinanerit, sot kam vendos me përgadit kotlet të dhiqit për bërësit që na nevojiten për këtë drek të shishme janë. Tre kotleta dhiqit për një familje 4 antoshe, dolin bol për ju vëtashti ju e dini sa antorin edhe sa ju shkojnë. Mandej, një lukë të gjellës biber të kuq, një lukë të gjellës me krep, një lukë të qojt biber të zi, 150 ml me uj të ftoft. Në omën tjetër, përgaditim pra edhe patate të rreshkta që bohën shumë të shishme në fur, përbërse që na nevojit e një 1 kg patate të reja, që shtojmë në Kosovë, e këtu në Gjermani i gjeni pra me emrin frikartofen që janë, një lukë të mesme me curry, një lukë të mesme me krip, një lukë të gjellës biber të kuq, një lukë të mesme me hudhër të bluar, një lukë të mesme me tymjan për ndryshe trumës në shqip, një lukë të mesme me rozmarin, një lukë të qajt biber të zi, vaj ulliri, edhe vaj normal për kavërdisjen e kotletave të viqit. Bismillah, fillojna me përgatitjen. Fillojna me patatet. Patatet i kemi pastru, ja largojna vetëm pak to shaja që i kanë, edhe nuk keni nervoj me i qiru. I ndojna në mes. Furën e lëshoni pra me unëze në temperatur 220 gradë, që tjetë edhe furra pra hazër. Gjithave ja u hekum pa këto shaja që i kanë. Edhe i ndojna në mes. I kemi ndo edhe patatet në mes. Ashtu e meri në unë në tjetër edhe një tepsi ku qesim pra dhe letër për pjekje. I morim melmesat që i përmenda në fillim. Edhe vojnë e ullirit. Ashtu i përzina mirë patatet me melmesat edhe qesim në tepsi ku kemi qitë edhe letër për pjekje edhe furra është në zejor pram temperatur 220 grad ku edhe i lem patatet për 40-45 minuta pra të qëndrojnë në furrë dhe bohën shumë të mira. Ja, lejnë të provoni. Dasht e të hevin edhe patatet pra me tëpsi. Edhe nuk e kina gojle, pra janë furë. Në omën tjetër tash fillojna pra me përgatitjen e kotletave të viqit që i bleni, unë i blej gjithmonë të këtor që pra. Rëtëllojna gjitha patatet shto. Edhe e fusim të pësin pra në furë për 40-45 minuta. Fillojna me kotletin.
Imorrim mil-mesat, kripen, biberin e kuq, biberin e zi, si dhe vaj. E morëm lugën e përzina gjitha se bashku. E morëm kotletat. Edhe në të dy ondë e qesim pra marinadën. Marinadën mundin e me bo edhe në bromje, nëse do një pra me përgadit për të nesërmen, i marinani kështu edhe i mbuloni me folje kuzhinës edhe i lëni në frigorifer të nesërmen i keni hazër. Është një drekë e shpejt në përgaditje edhe shumë e shishme. Si për veti, ashtu edhe kur të keni mysafir, nëse do një përgatit një drejk, po ashtu të shishme. I përzina të ashtu i prap, në dy ondë, kotletat me mërmesa. Këtë kotletin që është me i madhë e ndohë nga pak. Edhe morim tash një tigan. E kemi morë tigonën edhe hedhim prap vajin e tigan edhe lem që të nxehet vaji mirë, pra edhe tigan të poshtë. Edhe vaji është nxehur, tash i morim kotletin e qesim me tigan. Kotlet të viqit përgaditit në shumë njëra, shumë receta ka pra dhe shumë njëra përgaditit, por për më bo kotletit të amon në ndohë mishi kështu të but, në këtë recet bërë pra perfekt. E rëtëllujna prap nga omën tjetër, pra sa ma shumë me rëtëllu nga omën, atë që ma e njërë bërë kotletit. Pra i rrotulloni kotletat 3-4 herë deri sa të avëdisën mirë, aq më mirë pra bëhen kur ti rrotullon.
i kemi kavërdis kotleta, tri katër herë ploj, kemi rëtëllu, pas të morim ujin, edhe ja qesim, për mi. Në basi ja kemi hedh ujin, më falni, se për tosta, ta shëmërni një, kapak, edhe ja qitë një kështë për mi. Për 40 deri në 45 minuta e leni kështu mishin, pra me uzinë uj. Nëse e shikoni se oshter uj, mundën i mjashtu edhe pak, amu 40 deri në 45 minuta e leni kështu mishin. Bohet kotlet perfekt i but që e shifni pra rezultatin e fund. Pas 45 minutave, edhe kotletat duken kështu, janë gati, patatet janë gati po ashtu, i kemi hekë prej furrës, edhe dreka është gati. Shti e morim edhe një pjatë, ku e morim edhe kotletin e viqit. Në omën tjetër i morim patatet, që bohen shumë të shishme, me dëvërtet i avlin mi provu të reshkta, si italian që i quajnë patatës, o që shithojnë. Edhe receta e kotletat të viqet, është recet nga baba im, nga Ramet Lia, sepse ka qenë me dëvërtet kasat edhe profi i mishit, kështu që Allah qika vet neri ashtu si ma kalon muaj gjithmon amanet komja vazhdu recetat e babes se gjithmon më ka thonë qika jeme du me të pot fort Allah edhe pse emocione kam i vazhdu pra recetat e tina sepse ka qenë një me loqe për mu edhe ka me konë gjithmonë. Kjo ishte drejka ime. Sot ju vjë përshëndes për zëmërsisht. Faleminderit për përkrohin që ma bene. Nëse provoni pra ju lumë shënduart e ju beft mirë. Deri në recetën e radhës nga kuzhina e njerit ju thamë. Miru po fshimë.